kur një sportdashër apo një tifoz i Partizanit e ndjek Partizanin, edhe një grup e ndjek dhe shok mbas shoku, ky grup dy fishohet apo tre fishohet. Po këtu ndodh një fenomen i çuditshëm. Janë 60% e ekipeve që luajnë refugjat, sa në stadium, në stadium tjetër. Po, që ta ndjekësh jashtë fushës ekipin tonë. Ta ndjekësh jashtë fushës, sigurisht do një angazhim më të madh. Do kohë, do para, do se shpërte. Po, do me thonë, ky grup që e ndjek është aq i vogël, sa që nuk merë me vete dhe një grup qik më të madh, që ti ki sistemi tull, si të themi që të mbledhë këti foza. Të shi, ma gjeni ju, si të ndjekin Dinamon, e ndjekin 20 veta, këta 20 veta janë emnore, gjindore, dhanore, i e Dinamos, prej Dinamos, 20 veta, prej 20 veta. Edhe ngellë aty, në rrasë Dinamo do të kishe një stadium vetëm. Me sot, edhe kur Luqë Malstafa më Faruk nuk shkojnë të vëllë. Po, aji bëhet instikt përstaj. Këta 20 veta nuk bëhen 20, se për deri sa 20, a do vi stadium, më thot mu dikush, apo i them unë, a më leje më, se nuk... E ka frym, nuk ka... E ka, nuk fillon të bloj. Nuk një dojë lije me ekipin, kjo është problem. Edhe, unë basë të dojë lidhje, e lidhje edhe të tofë. O, gjagjë më falë, këtë lidhjen që ju e këshit bërë shumë bukur të Dinamo, se ju kam parë dhe ju kam djekur, që ishit bërë një grup i mirë, ish... Fenomeni ndodhin shumë. Po, nuk po shkoni më dhe. Jo, fenomeni ndodhin shumë. Më falë, jeta ta bepje. Apo nuk përshkoni sepse klubis po ju bështet me s'po ju sjetë biletet. Ne s'kishim lidhje me klubin që t'na bështeste. Që s'kjo sjetë biletet Faruk Sidini, Faruk Sidini, edhe njerë. Apo të molarit. Edi ku shes problemi këtu? Që një klub si Dinamo, një qind si zoti Sidini, duhet ju qoj ftesën çdo javë që luajmë. Kjo është problemi. Dhe duhet i marrin të gjithë, po pse i marrin vetë? Po ne kemi shkallët përballë Bosku, duhet shkoj tifozi. Ky është celebritet vetë stadium sipas dëshirës, nuk është ky momenti. Do ta fus në dy plane këtë që thot Lenci. Ne e ndoqëm ekipin e Dinamo, si Dinamo vit, na u bë qefin që hyrin superiore, etj. Me radhë. E ndoqëm gjithë Partizanin, thamë ose. Po, edhe e ndoqëm. Në ndeshje me Ignatjen, ishim në Elbasan e pa ndeshje, isha unë, Sul Demollari, Tur Çobani. Po, ishim një grup nja 10 veta, shumë bukur. Shumë. Po, që qoli ka qënë Sidini? Po, se ishko një grup ju ka pa. Në i form tjetër, kemi shku. Patëm një deziluzion në ndeshje me Ignatjen, edhe në u dukte që kë ekip s'po bënde më përpara, nuk po qelte dhe të shkote në pritëshmëri tona, apo të objektiva që kishtë. Edhe u deziluzionu ma atë natë, bilet, thamë, të shizdoj ndjeki, ma kuptohet, po të lujnë Tiranë, dëshkojme. Po të këtë një Dinamo Partizan më këtë e prapë. Po që ku e latë ju, aty e latë një me një, tani po pëpson nga gjashtë tani që latë. Po mirë, ajo, së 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 një parazime latë. Sigurisht, patëm të loj deziluzioni. Por ama, në lidhe me Dinamon dhe pranin ton, ish futbolista, po ish trajnera, ne kemi pasat të ngrosi që të shkojmë. Dhe po të bëja në logjin unë. Sa ka lujtë ekipi komptar? Unë kam qenë trajner në ekipi komptar. Dhe dërë sot, periuda, këte, vedëm një ndeshe e kam pa në ekipi komptar, në Elbasan me Sërbin dhe biletën ma dha mu e dintarëke që ishte i kryesis. Dhe sot e kësaj dite të kërkoj, të aty sa dhumi nuk gjej një bilet në ndeshe si që ishte kjo me Polonia. A dolem aty? A kupton? Edhe kjo fenomen ndo. Kjo është tjetër gjë. Kjo është tjetër gjë, kurse me Dinamo nuk ndodh kjo fenomen. A e rrimke kjo e stadion pas të do të Manush. Duhet ndarë, dy fjallë, duhet ndarë Dinamo e historisë dhe Dinamo e realitetit. Qo si të themi, Dinamo e realitetit është kjo dhe nuk është në një shqetësimi madhë. A, nëse themi për Dinamo në historisë, atere,